grua ma ke nxirë jetën. Dhe jetën ta kam nxirë. Jemi sharë në dritë dhe jemi puthur në errësirë. Kemi vendosur të ndajemi dhe kemi thënë, e po mirë. Dhe prap jemi puthur ashtu si për lamtu mirë. Kemi gënyer njëri tjetrin, kemi bërtitur s'të dua, kemi pështyrë mbi proverbin që qënë keshim mishe thua, kemi mburur kontratat që bëjnë në Amerikë, kemi thënë, 1000 herë unë bush kupa dhe pikë. Pastaj, jemi përqafuar. E po, unë isha një gjumë, jam futur në mishin tëndë, si që futet në shkretëtirë një lumë. Jemi sëmurur dhe fshehur azi jemi lutur qiellit, në është holuar shpirti nga frika, si fia e perit. Dhe prap jemi zënë, se janë tundur të psit. Kemi ndarë dyshekun me vijë, ah, vijë e florintë. Po në ersirë kufirin e kemi shkelur si barbarë, me dredhi balkanike e që asë o këbëja se ka parë. Grua, ma ke nxirë jetër, edhe jetën ta kam nxirë. Ma ke pirë gjithë vrerin, edhe helmin ta kam pirë. Po ja që zbëjmë dotë pak të helm të malkuar, mos pushosh kur moj luft, dhe qosh e bekuar.